Pas disa ekspeditave gjurmuese për gjatë pellgut ujmbledhës së lumeve Drin, Buna dhe Liçeni të Shkodrës, fotografët nga Shqipëria dhe Kosova kanë hapur në mjediset e qendrës rinore Arka në Shkodër ekspozitën Biodiversiteti përmes fotografisë. Në të janë paraqitur 80 fotografi dhe 20 ilustrime, ku përfshihen një numër i madh gjallësash pjesë e këtij ekosistemi me rëndësi për disa vende të rajonit Ballkanit. Ekspozita është mbështetur nga disa organizata, mes të cilave edhe Instituti i Librit dhe Promocionit. Drejtuesja e tij, Irena Toqi, thotë se është i rëndësishëm promovimi i vlerave të këtij ekosistemi me synim mbrojtjen e tij. Ka marrë pjesë 10 artist fotograf dhe 2 piktorë nga Shqipëria dhe Kosova dhe kanë realizuar foto dhe ilustrime nga gjithë gjallësat që rriten apo që jetojnë pranë Drinit, në Drin, në Liçenin e Shkodrës, në Bunë dhe pranë saj. Sot në botë rreth 1 milion specie rrezikohen që të zhduken. Detyra e gjithse cilit për ne është të mbrojmë të paktën këto specie që janë tona, të njohim dhe i kemi pjesë të shtëpisonë të madhe që është mjedisin në cilin ne jetojmë. Profesori i arteve në Universitetin e Shkodrës, Rubin Mandia, thotë se të fotografosh pendët është një proces i vështirë dhe se ai mes qindra shkrepeve ka zgjedhur të ekspozojë 10 fotografi me shpendët e liçenit të Shkodrës që përbëjnë një nga pasuritë më me vlerë të këtij ekosistemi që është edhe më i malli në Ballkan. Ne jetojmë në një epokë të kulturës së promovimit, do të thosha, ku çdo vend, çdo disiplinë, çdo individ përpiqet që të promovojë atë çfarë ka, pak ose shumë le të jetë thelbi. Dhe në kuadër të kësaj kulture, unë them se promovimi i vlerave të rajonit tonë, i qytetit tonë, ka pjesën e vetërancishme. Për biologun Denis Ulqini, i cili vitet e fundit është përfshirë edhe në procesin e monitorimit të shpendve në Liçenin e Shkodrës, thotë se ekspozita shërben që komunitetet të ndërgjegjësohen për vlerat e biodiversitetit në zonën ku jetojnë. Është një mënyrë e mirë për të arritur drejt për drejt tek komuniteti, për të parë se çfarë vlera ka Liçeni i Shkodrës, dhe për treguar pse është e rëndësishme për ta mbrojtur. Për një periudhë të gjatë pas vitit 1991, disa prej ekosistemeve më të pasura në Shqipëri kanë psuar dëmtime të shumta, një pjesë edhe të pariparueshme për shkak të prerjeve të pakontrolluara dhe zjarreve në pyje, por edhe disa mijëra ndërtimeve të paligjshme pa asnjë rregull në vijën bregjetare dhe zonat e tjera turistike. Ndërkohë zonja Toqi thotë se vitet e fundit po vërehet një ndërgjegjësi më i madh në drejtim të mbrojtjes së mjedisit natyror. Mendoj që sensibilizimi rreth çështjeve të mjedisit ka ardhur duke u rritur në 10 vjeçarin e fundit, të themi 20 vjetët e fundit, puna që bëhet në mbrojtje të mjedisit dhe ndreqja e gabimeve, vendimeve të gabuara që janë marrë ndoshta në 10 vjeçarin e parë të tranzicionit, po përmirësohen dal nga dal. Të gjithë jemi më të ndërgjegjshëm në ditët tona që mjedisi është shumë i rëndësishëm për vazhdimsinë e jetës në planetin tonë, kështu që mjaft organizata punojnë për përmirësimin e kushteve të mjedisit, për ruajtjen e tij, për mbrojtjen e tij gjithashtu në të gjithë Shqipërinë, jo vetëm në bazenin e Drinit. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo.